Aleksej Navalny ishte gati të lirohej në një marrëveshje për shkëmbim të burgosurish kur vdiq, sipas aleates së tij Maria Pevçik. Ajo tha se lideri I opozitës ruse do të shkëmbehej me Vadim Krasikov, një vrasës rus me pagesë që po vuan dënimin e përjetshëm për vrasje në Gjermani. Dy shtetas amerikan të mbajtur aktualisht në Rusi do të ishin gjithashtu pjesë e marrëveshjes, pohoi aleatja e Navalny. Ajo shtoi se negociatat ishin në fazën përfundimtare më 15 shkurt, të nesër me Navalny vdiq në qelinë e tij në koloninë e Burgut në Siberi, ku po mbahej me një dënim 19 vjeçar për akuza që shiheshin gjërësisht si të motivuara politikisht. Sipas saj, negociatat për një shkëmbim të burgosurve kishin nisur prej 2 vjetësh. Zyrtarët e Burgut thanë se 47 vjeçari Navalny ishte ndjerë keq pas një shëtitjeje.